Gjithsesi, si gjithmonë, fakt, Raziela marveshet, le të themi, apo arnimet, si për kodin zgjedhor, ashtu dhe për reformën zgjedhore, këto vitet e fundit vendin ton, o bëhen në limitet kohore, o nuk bëhen fare. Pra edhe këtë herë, me sa duket, drejt limiteve kohore. Jemi drejt limiteve kohore, pasi duhet të kujtojmë që palët në fakt janë angazhuar tashmë për fushatën zgjedhore, për fushatën për zgjedhjet parlamentare të 2025-s dhe duket se nuk ka mbetur edhe shumë kohë të paktën për votën e diasporës e cila kërkon një angazhim më të madh të jo vetëm politik, por edhe administrativ nga ana e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, pasi në projekt ligjin e depozituar nga ana e socialistëve në kuvent ku përcaktohen edhe modalitetet për votën e diasporës, menaxhimi i këtij procesi zgjedhor ashtu si për zgjedhjet brenda vendit edhe për votën e diasporës i lihet Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, i cili do duhet të merret me të gjitha procedurat administrative, me të gjitha teknikalitetet e mundshme deri në përfundim të procesit, i cili do të jetë numërimi i votave dhe më pas pasqyrimi edhe në tabelën përmbledhëse. Në projektligjin e depozituar nga ana e socialistëve disa ditë më parë, përveç faktit që ngarkohet Komisioni Qendror i Zgjedhjeve me le të themi me të gjithë administrimin e këtij procesi zgjedhor, por specifikohen edhe metodat, detajet e tjera se si do të mund të votojnë emigrantët që jetojnë dhe punojnë prej vitesh jashtë vendit. Propozimi i socialistëve ka qenë votimi me post, pra do duhet t'i dërgohet në adresën e deklaruar se cilit prej emigrantëve materialet zgjedhore së bashku me fletën e votimit dhe këta të fundit pasi të kenë plotësuar dhe pasi të kenë hedhur vullnetin e tyre në fletën e votimit do ta ridërgojnë sërish në adresë të Komisionit Qendror të Zgjedhjeve përmes shërbimit postar votën e tyre e cila do të numërohet po në ambientet e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve dhe do të përllogaritet në qarkun e fundit ku këta shtetas kanë patur vendbanimin në Shqipëri përpara largimit të tyre jashtë vendit. Faleminderit Raziela, do të jemi sërish në minutat në vijim nëse do të ketë të tjera zhvillime politike. Ishim nga kryesia e kuvendit me kolegen tonë të politikës Raziela Myslimaj.